Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar shikues, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun xhallahu ala falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë, ndërsa ne sonte përsëri vazhdojmë së bashku me juve në emisionin ton udhëtar. Në udhëtimin ton dhe të Allahu xhallahu xhelaluhu, në udhëtimin ton të jetës, në udhëtimin ton nga udhëtimet më të rëndësishme, madje mund të them në udhëtimin më të rëndësishëm, nga i cili varat e ardhmja jonë, shpëtimi jonë, varat suksesi jonë, e kështu më radhë. Ky udhëtim ka shumë specifika, është i veçantë, dhe një vazhdimisht jemi pjesë e ti, për aqë sa jemi njëtë në kësaj bote. Dhe interesimi jonë për këtë udhëtim duhet tjetë me të vërët interesim specifik, i jashtëzakonshëm, jo si çdo udhëtim tjetër që e bëjmë njëtë në kësaj bote. Edhe pse, si kur që kemi përmendë, njëtë në kësaj bote, ku do që të nisemi, marim furnizimin e duhur. Tash me njerët në pushime, kur do që shkon diku në pushim, pa tjetër merë furnizim me vete. Furnizim në kuptim të parave, furnizim në kuptim të teshave, furnizim në kuptim të ushqimit, e të tjera të tjera. E pregadit makinin mirë, i gatshëm, nga se kom e shku në udhtim. Edhe pse është udhtimi pushimit, me gjithat duhet me marë udhtimin me seriozitet. E sa në duhet seriozitet për udhëtimi që nuk është argëtim, nuk është udhëtim i dëfrimit, por është udhëtim i shpëtimit. Për këtë arsye të nderuar shikues, ne i kemi kushtuar rëndësi furnizimit dhe do të vazhdojmë i kushtu kështu edhe më tutje, ku edhe sonte të nderuar jemi në takim me një furnizim të radhës nga furnizimet që duhet i ketë parasysh udhëtari. Kemi vëtë për sabrin, ato duhet tjetë i durueshëm udhëtari, nga se rruga është e gjatë, ka sfida, ka probleme, ka dhe joshje, ka zhvendosje që të largojnë nga rruga e duhur, ndaj, për të vazhduar si duhet, duhet sabr. Ndërsa, sa i përket furnizimit të radhës, kemi të bëjmë me falendrimin, mirë njohja. A thua vëtë pse ka ardhë e sabri, fillimisht pastaj ka orë mirënjohja pas ti. Aja që duhet të kuptojmë të ndërruar shikues është se, njëriu njëtë në kësaj bote, nuk mund të jetë jashta njërës nga këto tri gjendje. Nuk mund të jetë, do të jashta këto tri gjendje. Cina këto tri gjendje? Gjendje parë është gjendje begatis. I begatuar, në mirqenje, si duhet jetë reagimi i besimtarit kërshi kësoj gjendje. Udhëtari, kur begatohet, udhëtari kur është në mirësi, udhëtari kur është i kapluar nga begatit, si duhet ajtë reagon? Kjo gjendje parë. Gjendje dytë, gjendje e sprovës, vështirësive, fatkecive të saktuara, mëngësive, i mungon diçka. Këtu është duhet me reagu. Dhe cilë është furnizimi i duhur në këtë pjesë të udhëtimit. Dhe e treta gjendje është gjendje mëkatimit. Kur mëkatan, gabon, bënshime, e këtu si duhet jetë. Nuk mund del njëri jashta këtu e tri gjendjeve. I begatuar, i sprëvuar, ose mëkatar. Kur është i sprëvuar, dhe kur është në gjendje të fështirë, i duhet sabri, për këtë kemi folur. Kur është, do tëtë, në gjendje të mëkatimit, duhet furnizim tjetër që për të flasim inshallah. Ndërsa sonë do të flasim për mirënjohjen. Do të thotë ne kalojmë gjatë këtij udhëtimi nëpër begati të lloj-llojshme. Gëzojmë begati dhe mirësi të ndryshme. Andaj si ti shfrytëzojmë këtë begati dhe të vazhdojmë timi udhëtar dhe të Allahut si duhet. Nga se të ndëruar shikues, problemi është dhe shqetësimi është kur ndodhë që begatia të caktuar me zhvendos njëri unë ka udhëtimi. Pikërt aja begati që ka ardhë nga Allahut e Bare Kotra, që njëri unë me ja lehtësu udhëtimin, që tjetë shoqëruas i denjë njëri unë në këtë udhëtim, që më letë me i kalu së provat, njëri unë pikërisht në këtë situatë, do të thotë, reagimi ti i gabuar, kërshi begatisë, e shvendos nga udhëtimi dhe i ahuq udhës së dorë.
A ndodh kjo? Po ndodh. Jo rrallëherë ndodh që njeriu si pasoj e sprovës së caktuar, problemet e caktuar, të kthehet në rrugën e udhëtimit, epse nuk ka qenë në këtë rrugë si duhet. Ka ndodh kjo. Mirë pa ndodh që njeriu si pasoj e begatis dhe mirësi të del nga rruga e udhëtimit, apo të rebelot edhe më tepër nga rruga e udhëtimit, po ndodh dhe kjo. Për shkak të njerëzit, kur të ushton Zotë e begatit, u hap mirësit, jo rrëllë hëndo që, si kur të thotë popullin, më që u pesh. Atat, shpeshtër begatit e kanë shtu urejtin mes neve. Sa ma te për përne lehtësoj tjeta, ma te për përne aceron raportet. Atë u gëllë, pse kjo kështu? Pse sa ma mirë për i kena punt në kuptim material, ma keq për i kena punt mes vete, ma largë Zotit për jena. Kur përna në vështirësi, ma afer Zotit dhe ma afer një tjetërit. Si po shlirohemi dhe po kemi begati dhe po kemi mirësi, po largohemi nga Zotit dhe po largohemi nga njëri tjetëri. Me përjashtimi, normal, s'po flasë gjithë, po ndodhë jo rëllëherë të kemi do të tëtë viktima të kësa natyre. Andaj, si duhet një besimtar? Një besimtar, një udhëtar, dhe të Allah Gjellewala, si duhet që me i shrydzu begatit, me i gjizut mirët e kësaj bote, dhe të mbetet brenda binore të rrugës së dur, në udhëtimin drejt Allahut te bareku teala. Ka të ndëruar Islami, nuk ka më na privu nga begatit. Kjo është një nga shpifjet, me të vërtetë, që sikur të thotë poli, të pa kryp, të pa shije, që tentuat me janë vesh Islamit. A dini që në Islam nuk ka për shambull, limit të caktuar të pasurisë. Për shkak më thonë rregull kuranor ose hadith pejgamberit që lejohet deri në për shkak 100 milion euro me kuni pasën. Çka ti ke mi 100 milion haram me ki? A ka kështu për shkak? Ja s'ka. Nuk ka kështu. Në Islam ka vetëm dy gjëra me pas parasysh. Si po e fiton dhe ku po e shpenzon. Çka më rëndsi? Çka më rëndsi? Andaj shqetësimi që është për njërën që i ka 100 milion, është për njërën që i fiton 100 euro. Njëjtë. Ajë që i fiton 100 milion, në mëhon, halal, është maj mirë sa ajë që i fiton vështë 100, e haram. A ne nuk është që është ja e ndëllidur me shifra numerike. Nuk është që është e ndëllidur me limite caktuar, jo. Po është e ndëllidur me a që ka thënë pejgamberi s.a.s. Në hadith në Muad ibn Jabal që transmeton Tirmidhiu në Sunenin e tij, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: katër gjëra nuk ka mundësi njeriu me lëviz këmbën ditën e gjykimit përderisa mos të jap llogari për to. Përmendni, kjo është testi i ditës së gjykimit. Kjo është testi përfundimtar. Ai që po në shkollë, domosdoshmë sam fund është një test. Gjithmonë ka teste. Edhe udhëtimi jone ka një test. Një nga pyetjet kryesore të këtij testi është, ka thënë pejgamberi, "O an malihi, komo pyet për pasurinë që ka." Pasurinë jo i pasur, çata që ka, pak e shumë, çata që ka. S'ka thënë pejgamberi, "Komo pyet për milionat, komo pyet për kerrat." Jo. Ajo çështja e ti. Vetëm komo pyet për çka? Min ejne i këtë se bëhu, pi ka e ka fitu, edhe kejfe e në fëkahu, dhe si e ka shpenzu atë pasuri. Ku e ka fitu, dhe ku e ka shpenzu. Kja është mërënësi. Prandaj, Islami nuk ka limitet saktuara. Mërënësi është, a ke fitu me djërës, a ke fitu halal, a ke fitu burë me punë, a ke fitu në dërshëm, apo e ke fitu me mashtrim, me korrupsion, me pandershmëri, e ke fitu me uzurpim. Si e ke fitu? Apo kjo më rëndësi. Dhe ku e ke shpenzu? E ke shpenzu ku Allahu don, ku është ai i kënaqur? A ke kryer obligimet me këtë pasojë që duhet? Apo zonaruar dikush fiton para dhe shkon i shpenzon pastor apo? Allahu na ruaj. Shkon i shpenzon për kafet ndryshme. Shkoni shpenzoni për alkohol, për drogë, për rrugë të këqija këtu më radh.
ku e ke shpenzu? Allahu ka me të pyet. Këtë pasuri, ku e ke shpenzu? Shëndetin të akomodon, ku e ke hargju? E kështë më radhë. Kjo më rëndësi. Prandaj, Islami na mëson që të fitojmë këtë dunjo, të punojmë, të angazhohemi. Vetëm ta kemi dërt, do thotë këtë çështje. Si po e fitojmë dhe ku po e shpenzojmë? Ka pas shok të pejgamberit alajhissalam të ndërmazat. Shok tina ka qenë. I është rrit pasunia shumë mas dekës të pejgamberit alajhissalam. Po ata kanë qenë njerëzit më të mirë. Ka pas nga ata që aty kur ka vdek, thuhet për ta që kanë lënë pasuri aq të madhe ari, saqë me sopata i kanë dhënë copat e arit për mjadon të shkimtarë. Diku ti duke marrë me, po pasuri të madhe, këtë me halal i ka fitu. Ka punuar njëri tregtar i madh. Ka ndodh t'i kanon pasuja është nda, sa që një antar familjes me kalkulimet bashkore, sikur se kanë bëhë disa djetar, në ato dinar t'ase kohet të arit kalon, një tërshkimtar i kara, përshami marrë dikun afer 5-600 mija euro, apëtan, të se kohet. Parëmëna, sahabe, nuk është problemi sa ka. Problemi është, si e ka fitu dhe ku e ka shpenzu. Kjo më rëndësi. Muhammedi s.a.s. ka thënë me një hadith, hadithin Bukhari, ati si sakt, ka thënë Muhammed e sasëm, kërë pas dëshirë që këto dy lugina t'i kemë të mbusha pasuri. Ja, no, e rabit sabet nga se nuk jo mësu pe ti me përmën pasurin. A e radish ka pas ofert nga Allah t'jeti pasën s'ka dasht, ka përfru të jetë rabi varfën, që t'jeti i kapshën për të gjithë, dhe modeli përshtasën për të gjithë, po qenë këtë rast e ka dëshu pasurin. Ja, në rabit sabet. A një rësur Allah, për shfar, që ka për duhet i pasuria? Tha, pejgamberi s.a.s. të mjaftohem me te, do në që mështë kam në me shti dorë nëse me kërru barqë, thumë me ef alubihi, hake dha, u hake dha, pasaj t'ja bëj kështot e kështot, do në veç të rri duke shpënda, t'ju do tjerve, për këtë e ka pasja pejgamberi, për këtë arsye ka pasja pasunin, jo e ka lakmu, po për mindimu tjerve ka pas, ndaj ka thonë, ketë këtë lugin e kësha pasja me pas, me pas dy lugina me para, aty s'ka më tani miliona miliarda. Nuk ka çështja tek limiti. Çka po duhet? Apo duhet më garu me dikën? Apo më ka diku qenë më pasur? Apo duhet për projekte të harit të mira, me një muvani, me një fukarat, me një puntor, me një dvobekti të minimu jetimat e shumë të tjerë. Apo duhet për kët, apo po duhet për më garu, me shtu. Për çka po duhet? Kam rëndësi me kuptu. E për me e stabilizu këtë qështje mirë, thash, Islamin e kam suar një vlerë që quhet mirë njohja. Ti mirë njohës, Allahun të falenderojnë për begatit. Qoftë e vogël, qoftë e madhe, qoftë super e madhe, qëfar dhe qoftë e aftë. Ti jemi rëbë falenderuas. Allahu Gjellewala tha në Kuran, o in të shkuru, jerdahu lekum. Nëse falëndërani, ajë do t'jeti knaqë me juve. Pasaj tha, wale in shakertum, le ezi dënëkum. Nëse falëndërani dhe jeni mirë njës, do t'u ashtaj pasunin. Dhe shtimi këto nuk nuk kuptan detyrimisht vetëm shtim numerik, po shtimi bereqetit, e i hajrit, e i shëndetit, e i rahatis, e i lumëturis, e kështë më radhë. Ka se disa njerë, kur bjeve për pasunin, shikujme të aspekt numerik. Ku mbet familja, ku mbet gruaja, ku mbet djali, ku mbet shoqënia, ku mbet prind, se ka gale këtë çështje. Apo rritet numerikisht, e këtë rritje ka më rëndësi. Jo, s'ka më rëndësi. Më rëndësi që të ndëruar, më rëndësi që së bashku me rritjen numerike të pasurisë, të na rritet edhe dashnia mes vete, të na rritet edhe kontributi ndaj tjerëve, të na rritet edhe lumturia, edhe respekti, kështu të mirë barabartë. Mirë, po nëse rritet aspekt numerik, e zvogluat dashunia, e shtuat zilia, e zvogluat respekti, e shtuat rebelimi, që ka në duhet kështim? Në Allah tha, ju shtaj, nuk kupton këtë më shtim numerik, po shtim gjdo aspekt, edhe numerik, për të tjera, me qka garantojmë shtim të pasunis, me plet kuptim një fjallë shtim, me mirë njohje. Allah në falenderoje. Nga se Allah tha, nëse falenderan, do t'jesh nga ta që Allah u ashtan pasunin. E s'ka shumë bënë në kërën këllat të barë këta, në mësën që t'jemi mirë njës. T'jemi dëhot dhe Allah të falëruas. Ma dje, surja e pare Kur'anit,
fillan me elhamdu lillahi rabbil alamin. I tërë falenderimi dhe mirënjohja, i takojnë Allahut, Zotit, kujdestarit, mbikëqyrësit, të të gjitha botënave dhe krijesave. Korani fillon me mirënjohje. Korani na edukon ti me mirënjohës, ti me falënderues. Nga se tek e fundit, ky është treguesi i cilësisë së besimit në Allahun te bareke ve teala. Treguesi i cilësisë së besimit është mirënjohja jote. Sa i mirënjohës dhe Allah te bareke ve teala. Po jo njerëzit, po të keqësirë për shambull, të rrimet nduk uankuar, nuk e përbuz begati që i kanë, na mirë, mirëveq, ata tjertë u knaqen. Po lehet atë njerë, sa ti nuk i dnet atë tjertë. Qka kanë dhe qka që këshin pas qef, këshin pas qef, formi pas punë si ti e kështu më radhë. Knaqin ma që ke, këshin i punë të tua, këshin i begati të tua. Andaj pejgamberi në kam suar që në rastet e begatis, me shikua që është më poshtë, alhamdulillah, qysh ka, i mirina. Apo, ndërsa, në rastet të dituris dhe në rastet adhurim e shikua ka më naltë, unë e po diveq që që ka. A na e kemi fatkesisht të kondërën, i që ka që i zdin, balë po di, ka plet që as falën, as bojnë kur që bojnë kesh, në mas i po falën, jo, kur s'ka më matë shto? Jo, në këto punë matë më naltë. A, të begatit, thuj, alhamdulillah. Qa ka, Allahu na ka ndërru, alhamdulillah, nga se ke mujtë e këtë mësë me pasë. A ne bëhu mirë njësë. E qëka në kuptën të jemi mirë njësë? Qëfa në kuptën? Si me konë mirë njësë? Dikush të me thonë, alhamdulillah. A, që kja, këtë tema jonë? Jo. Në nërruar shikuas, që njeri u tjetë mirë njësë si duhet, që kjo vlerë të shërben si furnizim efikas në udhëtimin dhe të lotë e bare kotala. Që kjo vlerë të ndihman me i menagju dhe me i shfridzu begatit si duhet, që kjo tjetë kështo, duhet të nërtohet në disa kuptime. Pa këtu kuptime, s'kuptot as begatia. E asë nuk manifestohet mirë njohje dhe vëndërimi si duhet. Cëtë jenë këto? E para është që njëriu thell nga zemra ti, me bindje, tjet i bindur se kjo begati është nga Allahu te barekotale. Shikoj atje, atje, zemra atje, atje, në thellësi atje, të ketë rënjë, të ketë besimin në Allahun xhelalu ala, prej atje të fillon të del edhe mirënjohja. Jo nga gjuha. Jo nga gjuha. Mirënjohja do të fillojë nga zemra. E çfarë kuptimi ka atje? Çfarë kuptimi ka? Ti je i bindur. Bindje të palkundshme. Se Allahu të ka begatuar me këtë begati. Jo forca jote, jo aktiviteti jote, jo menquria jote, jo përvoja jote, jo një fësitet tua, asgjë. La haula wa la kuvvete illa billah. Nuk ka ndryshim gjendjes, nuk ka forcë që shtynë për para proceset për e se me lejën Allahu të vare këtër. Absolutisht. I bindur zemë, veç Allahu ka dashtë. Se po, mos ishte dëshira Allahot, nuk dhe të rikë edhe ketë njerën kam mu uqu me të një mu, s'ka në mundësi me të donë. A je i bidu në këtë? Shiko ku i ka rënjët. Pandaj njerëzit, këtë dimenzion të zemrës, kërë se kanë shumë të qartë. Jo, jo, të Allahu, kur thush elhamdulillah, jo fjallë gjuhe, apo goje, po fjallë që fillimisht të këzemrat i është gatuar, pastaj vetëm tingëllon përmes gjuhës. Allahu na ka dhon, Allahu na ka ndihmu, Allahu na ka udhëzu, Allahu na ka dhon pasuri, Allahu na ka dhon fëmijë, Allahu na ka dhon shëndet, Allahu na ka dhon të gjitha. Allahu, elhamdulillah. Falërimi që të Allahut, Rabbil Alamin. Pa asnjë dyshje. E dyta është që këtë bindje të zemrës ta thua publikisht. Publikisht, elhamdulillah. Ka njerëzit, hezitëm e thonë, Zotë në ka një mu, Zotë në ka begatu, elhamdulillah, ja, stojnë kështë. Valla, qështot, i na munu ka pak e na tani baba. E ku është Zotë? Ku është Zotë në këtë kët formulim të storje së suksesit, ku është Allahu? Fatë kësi është, ka platë për njerë që nuk figura Allahu, jo pësaj nuk e din këtë punë. Po të ashtë qështë me thonë, Zotë, thuje, Allah, thuje.
publikisht uje, elhamdulillah, qka kam, qka ka, qfar e meta është njeri Zotë në e falenru, falenrimi që vëtë Zotët, falenrimi që vëtë Zotët fillemesht për këtë mirësi që ne e kanon. Kështu duhet njera, vimet e tjera të pastaj, po fillemesht, jene duke ndërtu, dhe të thotë, si duhet trungun e mirë njohjes, zemra, me bindit të palikurim që veç Allahu ka dasht, se Allahu mësë më ba dasht, kënjë të më qënë komë së këshim papë mësi me ta ofruat begati. E pa mund shmërtë, nuk ndodhë asë gjënë kosmos, e asë në tokën tonë, pa lejën e ti, e ti është e tëra. A kemi bindje kështu? Dhe pastaj këtë bindje të brymosur, brenda, brenda zemra tonë, që është këtu është brymos, këtu është brumi i saj, këtu është rënjosur, delë për me zgjus, elhamdulillah. Dhe e treta të nëruar, të lasht, që begatin që Allahu na ka dhenë, qëfar dhe qofte, begatia e fest, begatia e shëndetit, begatia e fmive, begatia e parave, begatia e shtëpive, begatia e biznesit, begatia e pushtetit, qka do që Allahu na ka dhenë. Basë jemi të binu se për Allahu të është, atër shiko si lidhët kemë me zvete. Edhe këtë e kemi deklaru edhe me gjuhën tonë, atër duhet që këtë begati me e shfrytzu dhe me e përdorë, konform asoj që Zotit të bare këtale e ka dhënë. Normal. Normal. Pse ne ka Allah sytë? Pse? A është syri begati? A është e të pamërët begati? Pa dushim po, begati shumë e madhe. Pa mirë, a ne adha Allah gjelle ola me shiku ku nuk duhet? Me spionime, me shikim pa mënhej pjesë tërpshme caktura ku nuk duhet, ap, pse ne Allah sytë? Me lezu, me mësu, me pa rrugu, mës me jesë të verber. E shumë tira, përdore ku të ka e pa Allahu, kjo është pjesë e rëndësishme e falërimit. Ata e shikojnë të nëruar shikuasë. Nuk përfundon falërimin dhe Allahot vetëm me fjallë, elhamdulillah. Jo, jo, a i fillon të këzamra, del të këgjua dhe manifestuat pasaj në gjymëtyrë. Që fa kuptimi ka përshamë, thonjë, elhamdulillah, që Allah më dha forcë, ta është përmimi shkel fukarat. Që fa kuptimi ka mund? Elhamdulillah që Allah më dha pasuni, e ta është përmimi shku në pasuar më rritë me komorë dhe bëgjës. Që fa kuptimi ka ke elhamdulillah? Që fa kuptimi ka? Para dikush Allah në arru, kjo është talje. Kjo është të merë. Njërë me pi, birë dhe më thonë, bismillah, kur të pinë, elhamdulillah. Për shka elhamdulillah? Për kundërstimin e Allah të varë e këtale, për shkatrimin e shëndetit? Ose dikush pagun pare, shko rrëhe filonin, apë. Shko kalla duguen se, pa më pengon biznesi, shko vraje, atë këtësisht, dodhë, pagun njerët me vratë dikën. E më thonë, elhamdulillah që Allah më dha pare, po me vratë këndune. Për shamë, për mënëne, a është kjo e legjikshme? Absolutisht. Ndaj, edhe këtë dimensionitet është shumë i rëndësishëm, që njeriu, domthonë, me përdor begatin në përputhje me udhëzimin e dhuruesit e begative. Sa bukur ishte ami, gjithan bani vendos, s'ka këtu kundërthënie, s'ka këtu mangësi, gjithçka është e shpjeguar si duhet. Dhe e katërta, shikoj ndëruar është që, shikoj, maran, gjithçka nis tamosh maran, ka disiplinë, ka rregulla, ka renditje. Në zemër thellë është rënjosur bindja se begatia nga Allahu vjen. Me gjuhë e deklaroj vazhdimisht këtë dhe nuk hezitoj kur, me thonë, publikisht e fshehur azi. Edhe vetë kur jam i thëmë Allahot, elhamdulillah, po edhe publikisht thëmë elhamdulillah. Dhe begatin e dhuruar, qëfar dhe qofta ja, e përdori konform udhëzimeve të dhuruesit e begatis. Dhe e katërta, jam edhe njerëzve mirë njës që u përkujdesën si sebepe, si shkaqe që unë takim këtë begati. Shikoni, nuk harrohet asnjëri. Nga se çfarë tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili nuk është mirënjohës ndaj njerëzve, nuk mund të jetë as ndaj Allahut mirënjohës. Shumë bukur. Prandaj, nuk përshtot asnjëri. Dikush ka menuar atje, po mirë është të po thuash veç Allahun, po edhe filoni, ka dalë me ran. Nuk e harrojmë as filonin, as kën nuk e keni mirënjohë me përshtu. As kën nuk e harrojmë, absolutisht. Veç me rënë duhet. Nuk mundëm, kush meriton me u falu për Allahot? Kush? As kush, absolutisht. Ska. Mirë, po kjo nuk nënkupton me përjashtu dhe njërin. Tërga saj.
jemi falendërues prindve, fillimisht, për kujdesin, për edukatën, për furnizimin, për lodhjen, për mundin, për gjitha jemi prindve falendërues. E pa nuk mundi me qenë prindve falendërues për Allahut, nga se Allah na ka krijuar, ne edhe prindve tonë. Andaj Allah është fillimisht. Prindja sebe për këtë çështje. Prind a kanë vendosur për ekzistencën tonë, apo kanë qenë mjet të ekzistencës tonë? Çfarë janë ata? Nëse prindi kishë me vendos, unë e po vendosë me pas fëmi. Ketë prindi kishë me pas fëmi? Po sa njerëz nuk kanë fëmi. Nëse po vendosë ka prindi. Nuk ka prindi dunja që nuk do me pas fëmi. Shka njerëz e shkojnë me 100.000 operacione, intervenime, një fëmi me pas. Po Allah ca këtë nështu që sprovohen këtë aspekt. Tjerë tim tjetër. To dhem që prindi, nuk mundën prindi me gjyku me vendosë. Këna bojnë me pas fëmi edhe këna me pas. Jo, Allah. Mosh ketë se vetë me i marrë dhe s'tjep Allah. Dikur ka që me pas djallë, Allah jep qik. Dikur ka që me pas qik, Allah jep djallë. Dikur ka që me pas të shnosh, po që e linë ka një me në smunje. Pra ndaj, Allah është dhurë si begative. Prind, janë mjetë për këtë qështje. Mjetë. Edhe nuk duhet me anashkëru këtë mjetë, që është loa dhe është mundu për neve. Mësuesi që në kam su, hoqë që në kam su, aj që në kam nimu atje, kush do qoftë, edhe në rastin tonë si Kosovë, ne kemi alatët e Kosovës, alianca e NATO-s që ka intervenu, ka dashtë Allah dhe e ka dërbu agresorin ka kyven. Ne jemi mirë njëtë për këtë qështje. Se, për shambull, kjo aliancë në shumis nuk i përket fesë islame, nuk në apëgan kjo të themi njëve, faleminderit. Absolutisht. I themi, Zoti ka dashtë, që ka formulimi, Zoti ka dashtë që ju të levizni dhe të nëndihmoni. Zoti, ju dhashtë mira. Qa ka të keqe këtu? Zoti në e mundësoft me e u këthuj na edhe me matë mirë. Se ju që na këni boni me mirë? Qa ka të keqe këtu? Tu a këthim aladve, tu a këthim atyre që i kanë kontribu. Të dhejshëm, respekti, sielja mirë. Gjitha këtu e në pjesë të këti falërime. Kur do qoftë në botë, me qka do qoftë që na është gjinë dikun, ne do t'jemi mirë njës. Mos t'las për dëshmorët e luftës, që jemi shumë mirë njës për atë qëfar kam bërë ata. Pa ta nuk mund t'jemi mirë njës dhe tyre, për shambull, me shku mi u ble dhe qëkaz, ata mos kry për ta. Mirë po mi u këshir familjet, mu kujtis për fëmijët e tyne. Ose me qua menetit ven. Nisa ta kam vdek për mu ndërtu veni, është tërë për mësë mirë njoje. Është shkeli e mënit me rënu këtë ven, me prish këtë ven, me vjedh këtë ven, me punu kundër të i ven, e kështë më radhë. Dhe ndaj dëshmurë, mirë njohë e është, me punu mirë, me që mënit e për para. Po ndaj gjithë luftarët tjerë, dhe aktivizët të lojlojshëm, format të nërshme që përkujdesen dhe u sakrifikuan, format të caktuara, që sot Kosova ta ketë këtë, flasë për venin tonë, gjithë kur vend vetë, që sot ta kemi këtë që kemi, alhamdulillah, imi mirë njës. Andaj islamet nuk e përreshtën asë dimenzionin e faktorit njëri. Mirë po, me renditje. E kështu, gjdo begati që në vije, me këtë kuptim, me këndërtim, gjdo begati që në vije, në mba në rrugën e dur, nuk në është vendosë për rrugës. Pa këto kuptimet në ruar, vallahi, ka mundësi me pak diqka, me thjesht diqka me të shvendosë. Pse? Pse nuk kemi stabil në rrugën e dur me kuptimet e duara të mirënjohjes dhe falënimit. Andaj duhet jemi mirënjohës, duhet jemi falënues me kuptimet që i përmana. Me kuptimet që i përmana. Ndaj Allahut, pastaj ndaj njerëzve, e kur jemi me këto kuptime, falënues nuk ka mundësi me deviju, nuk ka mundësi me na mashtru begatia, nuk ka mundësi me na nënshtru begatia, ose ka dikon e ka nënshtru begatia, mësa e me nënshtru begatin, për me e përdur, dikone e ka nënshtru begatia. Aja është rabi begatis. Jo, do s'ja vlen. Allah o gjellewa ta ka që begatin. Ta ka që Allah begatin. Ti me konë zotni i saj. Jo, me konë rabi begatis ti. Jo, me humë vetën pas saj. Më shkatru pas saj. Me arru familën, me arru dignitete, feje, karaktere, morale. Gjitha me arru pse, me pazë qka. Qa kuptimi ka kjo? Andaj, ne dëshumë që ti këzujmë begatit. Allah në eshtovë begatit. Allah në dhruvë begati. Begatin e besimin, begatin e liris,
begatin e shëndetit, begatin e dashurisë mes vete, begatin e të mirëqenies sociale, ekonomike, forma të ndryshme, gjitha këto Allahu na i dhashë. Mirë, për na bëftë Allahu rob falëndërues, që gjitha këto begati mos na lehtësojnë nga rruga e tij, mos na mashtrojnë, mos na zhvendosin, por të na mundësojnë që të jemi udhëtar të denjë si duhet nga të gjithë janë udhëtar. Si falëndërues, si falëndërues, udhëtarjet e Allahut të shku. E po që të shkojmë faqebar të kalaut e barëkotare, që të ndëruar me këtë përdu me përfundu, që shfrytëzimi e begative në dunja të jetë thjesht të ndëruar, të jetë thjesht, veç një hyrje simbolike në gjennetin e Allahut ku ka përdrim të pafund të begative të Allahut e barëkotare. Këto begati këtë dunja e vallajen përkash në këto shkojnë, këto s'ka ku këtë, edhe këshumë begatë dunia të mënojnë. A ka pa pra më njërë, sa më takojt një bukë, një kërkani, kështë të hajshumë të mënan, qështujnë begatë dunias? Të mënan, mund me ato të lodhë, a e begatirë për të lodhë. Tështë begatë e gjenetit, s'ka lodhja, s'ka mundim, s'përfundojnë korë, sa dush i kije, kështë më radhë. A te është gjuna, është merë që njëri përshka këte begative të përkashme të caktuara, që realisht Allahu na i ka dhënë që përmes tyre të kalojmë te begatitë e përtejshme edhe të përhershme, apo është gjuna që me këto begati të përkohshme me i hub ato të përhershme. Jo, Allah s'do të më hub. Ti duhesh me këto begati me i fituat begati të përhershme, jo me i hub. E çka na ndihmon? Cila është nyja lidhse që lidh mes begative të botës së përkohshme dhe botës së përhershme? Kush i lidh këtu? Falëndrime. Bonde Allahu falëndues. Bonde Allahu te barukta mirnjos. Duke shfrytzuar begatit në atë që Allahu te barekuta ka kërkuar për teje, duke qenë i bindur se vetëm nga Allahu janë. Dhe nuk arrihet ajo që është tek Allahu me mëkatim. Jo në mënyrë që është Allahu i kënaqur. Prandaj, fitojmë si duhet, të punojmë si duhet, të shpenzojmë si duhet, të jetojmë faqebardh, vazhdojmë udhimin këndshëm dhe dalim për Allahut faqebardh. E këtë mund ta bëjmë nëse kena furnizim të mjaftueshëm këtë dunjë që na ndihmon me ecë përpara. Nga ato sonte ishte falim dhe mirënjohje. Këtë qofë këto pa e bëjmë një shkëputje dhe kësoj pjesë po i japëm fund këto, duke lutë Allahun që na bën rob falëndues dhe mirënjohës ndaj tij. Po shkëputemi këto edhe do të vazhdojmë pas pak minutave me pjesën e dytë të këtij misioni ndaj vërtet ndaj Zotit, ju shpëlbej ndëroft. Shikues, u rikthyem përsi në pjesën e dytë të misionit tonë, në tashmë përmes numrave të telefonit të shfaqur në ekranin tuaj mund të inkuadroni në misionin tonë duke e pasuruar këtë mision me pyetje dhe padyshim edhe komente sugjerimet e juaja. Deri sot na bëhet me dije nga regjia se ka telefonat për sonte, unë po lexoj disa pyetje që kanë ndarë përmes postës elektronike. Thotë pyetja e parë, çfarë duhet të thonë të tjerët kur themi elhamdulillah pas të shtitjes dhe çfarë prit duhet t'u kthejmë? Është rregull që kur të shtitim të themi elhamdulillah, Allahut i takon falimi. Nëse ata që janë të pranishëm, që na dëgjojnë, që kemi thënë elhamdulillah, të thonë yerhamukallah, Allahu të mëshiroft. Ne themi Allahu na falërojmë, ata thonë Allahu të mëshiroft. Nëse pasa kjo u thon yahdikumullah wa yuslihu balakum. Allahu jalla wala ju udhëzoft, ju thashë Allahu udhëzim, kuptim pozitiv, dhe Allahu jalla wala u dhashë rahati dhe qetësi. Prandaj këtu janë disa rregulla që Islami na mëson që edhe kur të shtitim, on si mu sill dhe si më vepru dhe si më reagu në këtë rast. Thotë, a është e vështirë të largohemi nga gibeti që është shumë i përhapur në shoqërinë tonë? A është e vështirë? Është e vështirë, nuk është e lehtë, meqenëse kur diçka bëhet më drejt pjesë përbërëse e fjalorit tonë, komunikimit tonë, sikur është bërë gibetin, këtë as përgojimi, mirë po kjo nuk duhet që të na justifikoj gibetin. Valla vështirë është, atash na po bëjmë gibet. Jo, fakti që është e vështirë nuk nënkupton se nuk duhet më marr me këtë çështje në kuptim të asaj që më e largu. Prandaj duhet përpjekje, duhet mund në këtë aspekt, e kush përpjeket, kush mund do dhe e merr masa dhura me lenin Allah te barekotala, largohet apo s'po ka minimizon këtë problem, dal ngadalë derisa të largohet prej tij Allah na ruajt. Mirë, kemi telefonata, inkuadrojmë. Urna. Selam aleikum. Aleikum selam ورحمه الله. Le të më bëj një video. Po urna.
ka djek një loj, ka bot 8 muqet e. Po. Edhe jem do mërzit shumë. Po. Ndallë të nej, zdo nasë në një të punën, po mërzit nga shumë disa. Po, shumë. Edhe shumë, po kohet për nasë, jem do mërzit shumë. Po të kuptoj. Po të kuptoj, vla, po të kuptoj shumë brejt. Po, do t'japit një udhëzim, inshallah, qatë komunci, inshallah. Në të gjemë e vëmeni, aleikum sana. Dhe ndëruar, pa dyshim se e që t'ka godi t'ju është sprov, është diqka që nuk është let me t'i kalu. Për prindë, me qarësht, kur veç ki fillu me gëzuat fëmi, të të mujdit, e ke pa duke levizi, ke pa duke qesh, e ke pa duke jetu edhe tashmë, nuk e ke pranduarve të tua. Nuk është ke pun e letë, është e fështirë, e kuptaj. Mirë po, duhet që besimtarin këtë rast me inkuadru disa kuptime të rëndësishme të set e lehtësojnë sprovën. E para është se Allahu ta ka dhenë, Allahu ta ka marë. Allahu nuk ka shku dikun tjetër. Aje dinë mas mirë pëse ta ka dhenë dhe aje dinë mas mirë pëse ta ka marë. Andaj boj kënash me caktimin e Allahut dhe lutë Allah me ta kompenzu këtë humbje me më të mirë. A kuptove? Bënë sabër, boj kënash me caktimin e Allahut dhe lutë Allah me ta kompenzu me më të mirë. Tuj Allah, këtë humbje që kom pasë në këtë vajzë, ma kompenzu me më të mirë. Kjo është e parë. E dyta, vëndëruar, Muhammedi sallallahu me ka përmendur se nëse Allahu xhallahu ala ja merr një prindi fëmijën, po më nëjë vdes fëmijën, dhe ai bën sabër, tregohet i durueshëm. Allahu xhallahu ala ja ndërton prindve një shtëpi, pallat në xhenet dhe quhen shtëpia e falërimit mirënjohës. Dhe kjo po sabër, s'ka pas kë më bë. E Allahu po ta numëron këtë sabër si më thonë ti elhamdullahu azza që falërimi qoftë ju Allah që ti ke bu këtë ti din çka bën. Kjo është nivel pak më i lartë. Po fakti që ke bu sabër se duhet Allahu të shpërblet. E treta është ajo vajzë nuk të ka humbur përjetësisht, këtë duhet të kuptoj. Ti ndon nga ajo përkohësisht. Nëse fakti që e ka tu 8 muaj dit, ajo është krijesa e Allahut e barkut. Ajo ka murin gjallë në gjykimit. Ajo ka më shkuën në xhenet. Andaj ti do të jesh bashkë me atë nëse i rrin gati pak edhe ti vetësonin këtë dunjë. Rrin gati vetësonin me do punë, me do obligime kështu me radhë. Edhe mundo me një rrugën e dur, kimë qenë me vajzën drejt në xhenet nesër. Andaj përkohësisht ti ndapi soi veç. Përkohësisht para se kush më shkuën në udhëtim dikon edhe kaq. Edhe nesër kimu takuam me atë, bëu i bindur me kët. Qase kështu fjala mëson. Dhe gjithë muslimant e kanë ngushëllimin në botën e përtejme. Po i mindon këtë dunja, po inshallah shpejt Allah ku më na bashku bidhë në një jetën tjetër. Aja vajzë të kom e ndërmjetësu për tyje, për nënë nëse, për grunë tone, ditë në gjykimit të Allah, që Zotë mi ju shpëtu, Allah mi ju falë gjinat. Anaj ti e ke qunë një aleat të fuqishëm që të vy nesër të kalau të bare kotele, që Allah së që e këthën fjallën me lejën e ti. Aja këtu e gjithë më i inkuadru këtu zinë, sa ti më shikavetëm sa që hupë. Se e vërtet që shumë ke hup, nuk po thëmë, po shikoj dhe që ka ke fitu me këtë rast. Mundësim për shpërbleme, për gjenete, për falje, për dërmesim të kalaut e bare, këtale e shumë tjera. Plesa nuk dhjetë kur të hajri. Nuk dhjetë kur të hajri. Me na pa ka për te kësaj. Qëka nëse e vajgjë ishë rritë për shamu, dhe se me pa u ka plun nga një smunje ka pas, ose me ma në rrugë të keqe, ose me ta nëzi jetin, apëto me ta, qëka kësh me ndodhë? A ka mujtë kjo me ndodhë? Ka mujtë me ndodhë, kur të rritë? Ka mujtë me ndodhë? Në shikojmë këtë aspekt që Allahu na ka dhënë kursy, edhe ato me kursy nga sporta e dunjas, po aty me kursy nga shumë të lashtë të tjera. Dhe mendoj këtu se mos e shëtit mendin vetëm tek se kon vajzën që ta shtrati, që kon të flet. Ja, se këtu nëse ti shikon tishet e saj, shikon në dipin e saj, shikon në vendin ku ka nejtë, ku atë bosh me vërtet në atë kuptim muçmend bimërzis. Mirë, po shikoj pak në punë tjera. Allahu më ka dhënë Allahu më ka përmtu, Allahu më jep, Allahu botë të tërë, gjitha këtë që përmene, mundohë më inkodurën. Edhe, bënë dua, thuj, Allah ndihmam e ka lukës provë, o Allah ndihmam. Andaj, mos u thëllë shumë mendime që kanë të bëjnë me mungesën që pojni për vajzën. Që ta shesh rritë, ta shparana të eshe vajzën, tjetër të që, të shkun vajzën, mi shkun që ka që madhe. Ja, kështu të shkatërosh, nëse ketë ilin me vajzën tonë, në kuptim veç ati ku ka dhimbje. Ku ka vujtje. Jo, ledhe ka pak ma atje ku ka dhe përgzim, e ku ka dhe inkurejim, nga se edhe këtu jenë vërteta. Dhe i bon balans mes inkurejimit edhe mes mungjes i kibervazit, mes përgzimit. Dhe ju një përgzim, për shumë përgzime që Allah të barë këta ti ka dhenë në këtë citatë. Dhe i Allah gjenë levore din ma mirë, qëfar ka ndodhë, dhe pse ka ndodhë, dhe aje din, do të thotë, mësë mirë se qka është për ty e përstatme, qka është për vajtë e përstatme, pra dhe i bindu Allahut,
knaqë me caktimin e Allahut, bën sabër, me nadhe pun tjera, angazhau, jetë është për para, këna me vdekët e tonë, dikush ma e, dikush ma vonë, më rëndësisht, udhëtimin si po e përfundojmë, këtë temë që përfundojmë për të udhëtarë, si po dalim para Zotit manuar, dhe dalim faqe bardë, i më bashkë me grunë tonë, me prindë të tu, me qikën tonë në gjenet, përjetësisht, kur pa unda, pa vdekje, pa smundje, pa të lashe, këto është ngushëllimi jonë dhe këto është prehja jonë. Plus asë tjepë Allah dhe mi tjirë me siguri, nështë a kithë mi tjirë, po nështë ki tjepë Allah tjirë, ti kompenzon Allah dhe njëta ka marë, ti kompenzon me tjirë, do anë që të fladitin zemën e shpirtin edhe në këtë dunjafën. Ndaj, bëj i bindën të këzotit dhe veprosi pasu që cej ka me lene Allah të manuar, kime e gjithë vetën shumë maret në këtë aspekt, Allah të ndihmuve dhe Allah të alecuve dhe Allah të lashtë nash për këtë vajzë. Kemi telefonat të inkuadrojmë. Por nëne. Selam aleikum. Aleikum, selam artullah. Do të me bo një pytje. Po. A lejohen vëratat një marë zëtë fejtare të ndryshme, për shambull, saj për këtë finbanzëve, punë e fejtare shqipërasit, të që e vendaj përfundirëm semesit, ose që sënë vjetorit, a lejohet një marë vëratat, apo ju? Po e qartë. Dhëratat që jipen, për shambull, për kontribut, për raset caktuara, për shambull, që jep shkolla, jep shtet, nuk prish pun me i marë ato. Nuk prish pun, nga sa ato mund t'jenë mirë njohi, ato mund t'jetë një loj përkrahje, një loj inkurajimi, një loj vlerësimi për shambull, mësusin, punëtorin, mjekun e kështë më ratë. Andaj në këtë aspekt nuk prish punë. Dhuratat që mund të quhen tjera që mund të jenë përshëm nga nxënësit ose nga pacientët këto më pas këto mos mulshuan këto apo. Qase këto mund të jenë në mund dhuratë, mund të jetë korrupsioni. E mundi kur ta bën dhuratë, po pastaj përshëm e ke që është se ai që sta bën dhuratën mund njerë me marrë që në të tjera. Ai gaznaimi njerëz. Pastaj këto më kanë dalu dhuratat që vijnë përshëm nga ata që e kena obligim me okri punën. Kena në obligim, mësuesi ka obligim me mësuesin zonë, se paguhet për këtë çështje. Dhe tash nga këta që kemi obligim me kry obligim ndaj tyre, me madhrota kjo është me islam ndalu madhrota. Por është situata shumë veçanta specifike, po flas kështu me po rregullosh jo. Tash pse po vërim për nganjëre son ngarkesat apo që nxonës për shkak me kontribuim me para caktuara. Por njerëz si kanë një do të kush më ngushtu për më mundë blet dhurat mësuesit. Pse? Do ne kom dëgjuar shumë mësuese të ndërgjeshme, zoti shpëlbet. Bëjnë apel, mos bëni dhurata për këtë, mos për atë, kështu më radh. Prandaj nëse bëhet jo për nxënës, apeloni që mos ju bëni dhurata. Nuk ka nevojë për dhurata. Vazhdoni me procesin mësimit shumë normal. Jo më mësuan këtë aspekt, që më prud dhurata për këtë më ngarkua, nga epoka katërta të shtrajta. Pse? Pse ni prindë dy kanë punë mirë dhe imponojnë tjerë për ja blim mësues në diçka. Dhe pastaj dikush punin në gjosh, dikush në kras, po dhe me kon aty. Po shkaktuan fërkimet panevojshme dhe lëndimet panevojshme. Prandaj dhuratat që vijnë nga shteti, që shteti ai që të paguon, ai që të paguon, po dhënësi, që shteti, që për shembull me qendë të privati diku për shembull, ai që të paguan, do me dhon dhuratë, shpërblim për punën që ke bërë për kontributin, dhe këtë e përzgjidh me për raza të caktuara, s'prish punë. Nuk prish punë. E po se vijnë nga anë të tjera, në pas shumë kujdes nga se shumë let ka lënë tek ajo që është ndaluar Allahu na ruaj. Mirë, kemi telefonatë, e inkuadrojmë. Urna. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Desha me bani pyetje. Po, urna. E kam datën 30 gjys, edhe është shumë i lasdrun. Po. Nuk do në kur qysh, as nuk do në marrë me të mirë, as me të keqë dhe ma heqë. Sa do të mundu në një abo që e të tamën, si ti thush hajde, të të jo. Si të largosh prej ti, të të hajde. Gjithë njëzën e përsërit. Po e qartë. Edhe ndaj prendve, si do mën të njërë, ndaj burës pakosh, edhe ma, edhe silë ka pak. E kemi pas të hoxha, e kemi sërinë. Në ka thonë që thonë qështë, ja kom përdor ato ujën e kom pastru me taj, kom zonë, po prapo është njajtë. E qartë, e kuptum, në qatë do të mundu. Edhe një pytje. Por, na. Nëse për shambull akshome, nuk o mund me falë. Po? E du me falë farëzën, ka zdo. A duhet me falë farëzën para vitrit jatit, apo qysh? E qartë, e kuptum. Në regull, falë në derit natën e mirë. Natën e mirë. Se për këtë pytje se parë, nuk duhet me njerë me menu se nëse fëmiju për shambull është pak ma i ledhum se zakonisht, me erë duhet është mu shqetsu se i ka bu dikur diqka ose ka shkjet. Nuk duhet shumë menu njerë me erdu me këtë ngarkesa kështove.
Po, mirë është mirë me i këndu dhe Koran, me bu doa, pse? Jo, kjo nuk do më në që e rajsh ka diqka. Koran është breqet, Koran është ndet, Koran është udhëzim, është qetësim, është prejhje. Andaj njeri, lezon Koran. Nuk kini me për këtë qërtje, gjithë që ka, hajde që të hoxha, i frinë hoxha, jep, hoxha ujo, kështë më rrallë. Andaj, këna i vetë. Mi ha këndu surën Falak, surën Nas, dy surët e fundit Koran. Mu, dimi e lezu? Përshet, po, ju po falin, hamna, dini mi këndu në kështë surë. Këna e në hamin, këna i Koran, letë ngan fëmija Koran, shaja Koran, letë ngan Koran, kështë, gjatë loje, zekështë, me, pak letë, kë ban. Mi përnan tjetër, nuk du me përrashtu njësa, nga se fëmijo, jo të gjithë fëmijët janë një natyre. Dhe natyrshmërit e fëmijët dalojnë. Dhe sot psikologjia këtu i ka studiu shumë thellë. Ka fëmijë më kështut, ka nga një për shambull, raste, kur pikesh kur fëmijë nuk ndëgjan, është e mirë. Për shambull, jo gjithë më nëja mësu me në konë fëmijë, gjithë më në nëjtë, se ti tham shka shka, hajde hajde. Pi tham shka s'po shkan, diçka ka problem, i ka bodi kur diçka. Jo, kështu thonë. Ka mundsi ai ka karakter, ka personalitet për shembull apo. Që realisht duhet me bind pse më shku, për shembull. Ka personalitete që janë nënshtruese pa bindje. Ka personalitet nuk nënshtrohet pa bindje. Ka disa të tjerë do me kallzu që do me bëhen çka du. Mendoj, fëmia ka moshë këtu kur është duke u formu. Nuk duhet me lëndu këtë formë se mundem tani jetë më lënë pasojë. Dhe nuk duhet mendje me shkuve që të hoxha. Në që duhet me konsultu me psikolog, me sociolog, me lezu libra për edukimin e fëmijëve, për shembull, se ka shumë sot. Me definu, për shembull, fëmija jote çfarë personaliteti ka. Ka shumë lloje të personaliteteve. Na nuk kemi të njëjtë. Dikush lëndohet më lehtë, dikush lëndohet më vështirë, dikush kish më kallaj, dikush kish më vështirë, dikush ne na lloj lloj njerëz. Ushqimet si kanë njëjtë në sa ikona, tesha njëjtë në pëlqejnë. Këna nuk duhet të ketë një uniformë kon. Kanë thonë thonë që fëmia i këshis, çapi do të thotë. Po pse po do me bëu fëmin tonë fëmia i këshis? Pse? Mendoj, këto e ka forëllon ndryshe, këto e ka ndryshe. Ti duhesh me një personalitet fëmis ton. Çfarë personaliteti ky është? Çfarë karakteri ka? Çfarë lloji është ky? E konform se pastaj ka udhëzime të caktuara shkencore dhe psikologjike që i ndihmojnë. Andaj po Kur'an gjithçysh, po lutje me bo, po me eduku. Mirë, po me diçsh me eduku. Ka se fëmija në gjdo fazë saktuar tjetës, ka lëne për fazat saktuar të formimit, këtë prindëru mëse harani. Fëmija ka lëne për fazat saktuar të formimit, nëse nuk dim të reagojmë konform fazëve saktuar të formimit, mundë me deformu fëmin, mundë me lëndu fëmin. Nëse thash, ka situatë kur, kryenetësia fëmijot, që nuk dënë mi u përgjigjë, kërkesët e saktuar përndure, nuk është detyrimisht gjithmonë negative, nuk është gjithmonë negative. Mund të jetë diçka që ka të bëjë me karakterin e tij, që nesër shumë është pozitiv kjo çështje e tij kështu. Duhet më di si më e trajtua. Dallon fëmijë kur nuk është në moshën e madhore, edhe kur fëmi hinë në moshën e adoleshencës. Duhet më di ç'më trajtu, dallim ko. Jo e trajtojmë në njëjtë, sikur i kanë një vjet, si 5, si 10, si 15, si 20. Njëjtë e trajtojmë. Një vi. Jo, s'po kështu. Duhet më dallu. Fjala më dallu, formulim më dallu, kërkesa më dallu, gjithta këtu. Dhe i prinderuar duhet me konë shumë matë gacëm dhe matë pregatitë për edukimin e fëmijëve. Jo me mbonë masën nga njerët dhënshme këndër fëmijës, ndërsa që ato realisht reagimet i e nërmale, po që neve s'pa duke nërmale. A dhe mene që po të hoxha, mirë, me kënu, kuran, këtë në regullë, po mene, i po në bazë dhe që i përmene, s'pas ka reagimet i që ka shumë shqetsuse, po banë kështë reagimet, mene që njëzrim lëku, e kena lëshu shumë dikon tjepër, ta shaj nuk di më nalë, për shambull. Ta në me marë për letësin e këti lazrim lëkut e ti, për shambull, ka njëherë. Më në tjetë, natyra ti është hiperaktiv. Dhe dijet ka udhëzime të caktuara, si me të fëmin hiperaktiv, ka udhëzime. Nuk të ma që duhet me dhënë ujtë fry me herë apëton se hiperaktiv. Jo, ka udhëzime të caktuara. Në rëmi, ka në ujtë këtë aktivitet që ka energji, dikun me shkarku. Nuk e qet për jashtë, nuk lund dikun, a ne për shpikom valla kaçi ti diçka komë boj. Po ne duhet të shiku çka është problemi, jo gjithmonë domun me kon negative kjo, mund të jetë pozitive. A ne duhet me vërzim të duhur. Na ne mësu me këtë psikologu me shkuq kur njëri fillon me lut. Jo, valla psikologjia nuk ka vetëm për psikiatria po. Diçka, ma psikologu ti apo dhimbje të caktuara, për shkak të sociologu ti apo dhimbje të caktuara e merr lexon vet fëmijën këtë mosh. Ka libra për shkakun për fëmijën hiperaktiv, ka libra për fëmijën i natyror. Fëmija ime është i natyror. Ka udhëzime që më trajtojnë fëmijën i natyror.
Në mendoj që na nuk duhet edukimi më të jetë sikur se ka qenë përpara me shabllona caktuar apo. Në shabllon nuk kanë çton mahall, kret mahalla u ka tentuar me duguf me çat shabllon. Jo valla, dallojnë. Sot elhamdullah kemi mundësi ka studime të shumta, ka studime të shumta dhe feja këto si pengon që njërin këtë mjë domthonë me ju qas fëmijë dhe me eduku dhe me ofruar formën e duhur. Andaj këtë ka keni parasysh. Prapë po them, po mik në Kur'an e kim mbrojnë muslimanit. Kënaja ato lutet në sabah, në akshame, lut, ule, kënaj Kur'an, gjitha këto regull. Por mas e përreshtë dhe këtë aspektin që e përmena, duhon që me njoftë qëfar karakteri është, qëfar personit është, dhe kashri kësaj pasa mjadhon edhe tajtim në duhur. Dhe, bëtë duha, lutë Allah në që Allah më udhëzu, lutë Allah në që Allah më urtu, lutë Allah në të barë. Dhe me këto, inshallah, kada që kanë duke u qetsu. Duke Allah u gjelohi në dihmovë, dhe Allah në udhëzoft, dhe Allah në ndihmovë që me i eduku fëmijët dhe me ditë se me i tajtu fëmijët tanë e jo me i deformu dhe jo me i lëndu, duke tentu me i përmirësu dhe duke tentu me i eduku Allah në rujtë dhe faltë. Mirë, kemi telefonat e inkuadrojmë. Po urdhëne? A kemi më rama? Më rama. A ma një pytje për vëgjën? Po urdhëna, ola, po dëgjojmë. Para 10 vjetë më ka dhekë shoqja. Po? Më kalon 2 fëmijë. Po? E, shoqja ka dek të prende vetë në dorëtën plavit, por vërrimin e këmi bo atje të prende soja, aku më s'ku nga bunaj të në. E qartë, e kuptum, da. E kuptum. E kuptum. Fëllimisht, Zotit të lashtë në shpegruen, pëse pas ka vdek që sa ko, po Allahu të ndihmoft, dhe Allah atë më shirov dhe ju bëf bashkë në gjenet, e së breket asoj që e ke vepru, do më e ke vërros gruan të këtë vetë atje, nuk e bëhë diqka të keqë, absolutisht. Për anësirë më vërros të vërres dhe muslimanve, s'ka shku larkë, është vërros të afer prindve të saj, është vërros të afer familje të saj, nuk ka diqka të keqë në këtë aspekt, për ndaj shumë është normalit nuk i përfar më ushqecu në këtë aspekt farë. Allahu ja falë të vdekurve ta në dalon e vëvë bashkë me ta në gjennet. Kemi telefonatën e fundit për sonte, po urdhëni. E, nuk e dija ka e imi lidhe me diken, si duket, po urna, po dëgjojmë. Po? Po urna? E dëgjna me që të rrëgjën? Po dëgjojmë shumë mirë, urna vla, urna. Po mund që i më mbyt, e dëgjën me pyje për shka, shpire nuk, për shka në marë, për shka. Aha, e qartë, po. Po e qartë. Jorëll herë njerët bëjnë këso pyytje, pëse s'me është kënë shpija marë. Të ndërruar du me kuptu një sen. Fillimisht, une për këtë problem nuk po du me folë veç për shtëpin e pyytësit nga sa asë nuk për një asë, nuk e që farë shpije ka. Përndaj, të liromi për këti problemi, dohon, po flasë përgjësisht. Gjdo problem që në ndodhë, Allah unë a kam suar që mi u këtu i vetë vetës. Kol huemin indi en fusikum. Ndodhi problemin në luftën e Uhudit, u plagas pejgamberi sallam, fitore u përmbës në humbje, tu fituken. Dhe Allahu Gjellewala ju tha sahabeve, kul hua min indi en fusikum, tu i pe juve është, ju e shkaktua të humbje. Pse po e kërkën i fiturin jashtë? A dhe nësi muslimon duhet fillimesh me që ku ka vete jonë. Ndoshta për shambull, ka herë ndodhë që angazhimi te përt me fitum, s'po thamë da në këtë rasë që shumë, po flasë, unë tash po flasë për mundësi. Angazhimi i tepër për shembull që me fitu me marr më ka bëu që me mos me pas kohë për njëri tjetrin. Dhe kur s'kena kohë për njëri tjetrin, për shembull princ s'kan kohë për fëmijë apo gruaja s'ka burri s'ka vak për gruaja për burrin, bën një situatë në shtëpi. Pastaj kur fillim me u largu emocionalisht, edhe fizikisht mos me kohë shumë afër, mjafton diçka e vogël, mos me pas mundësi me u përshtatni me tim pse, sa është si në afër. Se në ofër, ndaj ma ofër pak, ma shumë ko për një tjetërin, ma shumë ko, e para, e dyta. Ka herë, për shambull, ndodhë që me pasë në barësin shtëpe, pse? Pse rolet janë të qëroditra. Për shambull, rolin e kërë familjarët e merë thmija, rolin e nonës e merë filoni, aje merë rolin e grus e merë burri, rolin e burrit e merë gruja. Dodhë mu kjo hierarkia e ndërtimit të familjes, dodhë mu respektu. Për shembull të ndërruar. Nëse shteti
ka kryetar të shtetit. Mi po, kryetari është, po zëdhën si kryetarit, si kryetar, delje deklerata, pa i dhun lehe kryetari, qa e bëhet për sot? Vëtë që ka që me ndodhë, a bëhet kaos? Po që nuk bëhet, më po skandal diplomatike, më po skandal nga më ndryshmet, pse? Pse zëdhën zëtë, edhe unë e pëthon me ndimin tem, pëse kun vetë ato heqa pëthata, e veq pëthon me nishë, s'ka kështë. Te ke pa, një ministrë me bo me vepru diqka jashtë ta direktivet të komisit shkarkot, këto jë mune për të sene. Pa ndaj, gjithë ku në duhet me vërë respektu hierarkia. Edhe në familje ka hierarki. Nuk ka jo diktatur, jo dhun, ka hierarki. Me cëa ndërtohet, këto e krye familjari, këto është e zoja e shtëpis, këto është fëmija, këto është kë, gjithë është ka të tyra të veta. Kër s'dijet që të thotë poble, kush që hana që pin, a so hana so pin, as nuk di kush hana, kush pagun. Do në gjithë kush kur dënë hinë, kur dënë delë, qka dënë banë, s'ka më barës jeti, aty s'ka bërë e qëtë. Do të më ditë kush më pytë, si mu, edhe ajë që pytët me ditë qësh me menagju këta tjertë, qësh me dhëheqë, qësh me organizu jetë më rrënë shtëpisë. Kase kjo, po, mund me konë problem. Kjo e dyta. E treta, për shkaqeve që ka mundësi me ndodhë, pse nuk ka rahatin në shtëpi, po flëm pak e që kuptimi, ju lutëm, po flëtë për shkaqe mund me ndodhë. I shalë e se keni këtë, po mund ndodhë kjo, apëton të familjën e caktuara, është edhe fitimi haram. Njerëzit që nuk e kanë fitimin halal, spunojnë, nuk fitojnë me djerës, ose fitojnë me djerës, por në mënyrë, me produkte, me gjatë, të pa lejuara. Edhe ai që shetë drogë me njerës e ka, ai balë njerësit një gradë dhe të shetë, penzen kush, pe kap kush, balë me njerës është, edhe ai dhe me njerës e ka balë në, edhe hajnë e ka me njerës, që shetë ka me njerës, ai dhe të vidhë një sen, edhe në i halët i që banë, e ke pa njerës, po vidhë në spodalim, po vritën, nuk ka bashkallahen me vidhë, pa mund shmi thunë që me njerës e ka fitu, edhe ai mund me shetë njerë drogë, mund me shetë njerë raki, këtë në këto gjë që realisht nuk sillin bereqet familjave. Nuk sillin bereqet familjave. Prandaj, njëtë me shiku, si kështë tha pejgamberi, ka po e bjen, ka po e bjen, pi ka po e merë, edhe ku po e qenë, që është për harxojmë na. Nëse për shumë, njëri mund me fitu halal, mund me fitu halal. Mirë, po s'ka mirë njojnë familje. S'ka ka gjujnë bukë, gjujnë është qemë, musë ma kona këtu në sakët, ka shpërdorim, ka luks të prumë. Se e pa Allah bereqet, s'ka ra ati aty, aty ku ka shpërdorim, aty ku s'ka mirë njohje, ku s'ka falënrim, ku s'ja dim një entitetit, ku nuk kursehet, ku nuk menagjohet si duhet paraja, s'ka bereqet. Që ka sa arsujen, që përmena. E këto, këtu mi pasë për asyshë, mas këtyne, mund tjetë andonjë nga smim, i caktuar që përshame ka shkaktuar në një forme caktuar e prezencë e shejtanëve të shpija, ka mundësi. Me një shpiju kësë folet në mazi, së përmenet Allah i manuar, s'ka bismillah, s'ka korgja, shumë është e mundëme që realisht shejtanët me e gjithë venë në vetë dhe aty ku ka shejtanë në halorati i s'ka aty. Aty normal, pa e duhet me rrujt shpinë, me Koran, me namaz, me përmenet Allah të barë këtëra, me fitim me halal, me shikose i përmenet. Ka dhe gjyshmëri, ka respekt, ka dashni, se s'li kushton kohë njëri tjetërit kena kohë që shja, kejtë fitojmë, punojmë, mama, du me do kohë për njëri tjetërin, fitojmë halal, hargjujmë që shduhet, jo me shpërdurim, jo me luks, me teprim, e kështu me radhë, e përmenim Zotin, i krymë obligime që shduhet, këto ka rati, ama kur tu s'mirem për asysh, ka mundësi më së pas në barësirët. Dhe i menaj që, dojnë me shiku pak, situatën e juaj, do më shkoj pa punë të juaj, po edhe nuk prish punë që me përu ka pak edhe me lexu Kur'an të shtëpijë, me lexu Kur'an ose me marr udhëzime të caktuara pendo një hoxhë të besueshëm, të dishëm, cili realisht mirë pak më tepër me këtë punë që ka mundësi ndoshta më jap një udhëzim më tepër se kaq për rahatinë e shtëpisë së juaj. Mirë, po mendoj që kjo e fundit që përmana është e fundit në krahasim ato të para që i përmana, të kemi parasysh ato që i cekë edhe të kujdesemi për rahatinë e shtëpisë tonë dhe ta ruajmë shtëpinë tonë. E mos ta bëjmë që shtëpia dhe rahatia e shtëpisë të fundit, e kur po goditemi nga ky aspekt, a çka u bë? E po ta ruajmë shtëpinë nga se shtëpia është më e rëndësishme. Mendoj jo tullet e saj dhe jo ndërtimi i saj, po e brendia, banorët e shtëpisë, rahatia brendshme, Allah është më primare se çdo gjë në këtë botë. Allahu na dhash rahati, e na dhash sukses, e Allahu na dhash lumturinë në shtëpia tonë edhe kudo që të jemi. Allahu na bëft falërues ndaj ti,
mirënjohen dhe negativet e ti. Mirë po, mirënjohje dhe falem, si mbas regullat që i përmana. Nga thësia zemrës të bindur, veç Allahu ka dashë nga ka unë, asë kur qëtër. E shprejo me gju, Allahu ma ka dhonë, nuk hezitojmë, Zotin e dha. Ska turp, ska kompleks, ska ngarkesa, Zotin e dha, publikisht. E treta, ta përdurim begatin, qëfarë dhe qofte ja? Në atë që Allah e ka kërkuar. Dhuru si begative në mësën, si me i përdur begatit. Dhe e tre, edhe katërta është që të jemi mirë njës dhe falurës, edhe ndaj atyre të cilët u përkujdesën dhe u munduan që ne të akzim këtë begati nga njerëzit. Nuk e filluan nga prindit, e deri të njëri më atje i fundi që na ka ndihmu me qka do qoftë, ti mirë njës. Këto janë regullet e mirë njës në Islam, dhe kjo mirë njës dhe kjo falim na duhet shumë në këto thim, nuk e lutë Allah që të na begatan, dhe të na bënd nga rap të ti falurës, dhe Allah në e për hati, e bereqet, e sukses, e mirësin në familje tona, e në shtëpi tona, e në vendin ton, e në shëqinin ton, edhe njerëzve në barë, Allah të jepër hati e mirësi e siguri. Me kaq po i dho fonconte, të ndëruar, mirë të kofshim në takimet e arshme, dhe në të rezot i uruajt dhe i dhash begati e mirësi, e i uruajt Allah nga gjdo fetkas, nga gjdo spro dhe nga gjdo fatkeci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.